Gjatë kësaj kohë, do ta keni të vështirë për të arritur një ekuilibër për qëllimet tuaja. Ndoshta tensioni do të paraqitet, sepse juve jeni akoma duke punuar me stilin tuaj të vjetër ose duke jetuar në mënyrën tuaj të vjetër. Tashmë niveli tolerancës është i ulët, do të bëni mirë të kultivoni ndihmën e të tjerëve, pra përpiquni të mbështeteni tek personat që do duan sinqerisht ju ndihmojnë. Do të bisedoni kokë më kokë me këta njerëz dhe do të shikoni që do të zgjidhni, do të bëni rikonstruksion të mënyrës tuaj të jetesës. Disa fusha në jetën tuaj që janë të lodhura dhe ose keni ngelur aty dhe nuk po ndryshoni, do të shikoni që gradualisht do të fillojnë ndryshimet duke biseduar kokë më kokë me njerëzit e ngushtë. Juve po bëni përpjekje për më shumë liri dhe pavarësi në jeton tuaj personale. Ndoshta janë këto bisedat me njerëzit të shtëpisë që do dëshironi të ishin krejtësisht të ndryshma, ose ky antar i familjes ndoshta që është pak agresiv. Ju shqetëson ky personi, pse ky njeri nuk po gjen gjuhën e përbashkët me ju. Vullneti për të çliruar nga kufizimet, probleme teknike ose mekanike, po zgjithne. Ndoshta veprimet janë pak impulsive, pra bëni turim, përpiquni të shkoni nga dalë, për të përmbushur punët tuaja personale, mos vraponi, keni kujdes në këtë kohë, nga shpejtësia, ecni nga dalë, ose me makinë, ecni nga dalë. Keni parasysh të mos krijoni drama, konkurenca dhe konflikte. Qëndrimet mund të jenë agresive ose ndoshta janë këto problemet në shtëpi, ndoshta është kjo që jeni të zemëruar dhe ndoshta do ju duhet që të bëni këtë bisedën, edhe kjo biseda ju shkakton tension. Keni parasysh që të mbani një qëndrim të qetë, keni vështirësi në ruajtjen e kontrollit përgjatë kësaj kohe, nga këto pengesat që keni hasur dhe ju shkaktojnë ndjenja të pasigurisë. Përpiquni të shkoni në mënyrë të moderuar në këtë kohë, do shikoni që më vonë situata do të sistemohen. Kjo është një kohë gjatë së cilës do përballeni me kufizimet e së kaluarës, me kujtimet. Ndoshta do të përhumbni në kohët e shkuara, do kaloni zona të lidhura drejt për drejt me zemrën tuaj. Një person mësues, shërues apo dikush i rëndësishëm do të kalojë në rrugën tuaj duke ju sqaruar mirë për pyetjet që ju keni. Është e mundur të përballeni me frikën tuaj ose frenimet të së kaluarës. Shpreheni veten, mos u frenoni, sido që të jetë rruga, mund të jetë pak shqetësuese, po mençuria që do të fitoni tani është e pakrahasuar dhe do të fitoni përmes përvojës. Vetëm ju mund ta mësoni këtë gjë përmes eksperiencës tuaj dhe askush tjetër nuk mund t'ju ja mësoj, pavarësisht këshillave që mund t'ju japin të tjerët. Jeni kureshtar tani, do shkëmbeni ide intelektuale me të tjerët, do komunikoni, marrëdhënia është e rëndësishme për ju, mund të jeni të shqetësuar dhe ndonjëherë dhe jeni mërzitur, dhe do të bëni këto skema për të fituar para, do të uleni, do të mendoheni si mund të përfitoni më shumë, si mund të bëni më shumë mirëqenie, begati, dhe si rezultat kuleta juaj do të mbushet. Do të ndiheni sikur jeta është bërë shumë e vështirë ose ju jeni duke punuar më shumë dhe ndoshta juve do të ndiheni pak të ftohtë në marrëdhënie me të tjerët, por do të shikoni që gradualisht do të lëvizni, populariteti juaj personal do të rritet. Situata do të ndryshojnë, do të përparoni në karrierë, karriera është shumë e rëndësishme, do shikoni përparimet në karrierë. Këto janë rreth datës 11 prill, do me thënë do të ndihet kjo gjë në punën tuaj. Do të takojnë me persona që ndoshta takimet janë të pakonshme, gjithsesi juve do të tregoni kulturë, do të jeni delikat ose ndoshta do të t'i kaloni këto situata me këto sjellje në duhur, me diplomaci dhe tolerancë, duke kontrolluar impulset tuaj.
është kjo gruaja në jetën tuaj që ju shkakton ndoshta pak stres ose ju shqetëson. Ju mendoni se të tjerët e kanë fajin, por në fakt ka shumë gjasa që fajin e keni ju sepse ju keni shkaktuar konflikt madje dram. Do të mësoni ti ngadalësoni situata, ti konsideroni me kujdes sepse tani jeni emocionuar. Keni kujdes nga debatet, aksidentet përgjatë kësaj periudhe dhe tensionet e vogla. Planet ndryshojnë. Dhe ndoshta juve jeni pak i çoroditur, por gjithsesi do të kuptoni që pak më vonë do të zgjidhen këto situata. Ndryshime të papriturave në të ardhurat tuaja ka të ngjarë, këto mund të jenë rritje e papriture të ardhurave. Natyra e kësaj periudhe është e paparashikueshme, pra bëni kujdes kur veproni, shkoni me rrymën dhe vendosni stabilitet tek financat tuaja. Vendosni që të llogarisni mirë në këtë kohë. Ndjenjat e dashurisë dhe të miqësisë mund të paraqesin pak probleme. Keni dëshirë shumë që të shoqëroheni me personin tjetër, shfaqja e emocioneve. Ndodh, domethënë, por si janë akoma e pazgjidhur edhe ndoshta janë ngatëruar emocionat dhe do të zgjidhen pak më vonë, pra duhet edhe pak për të arritur në destinacion lidhje me emocionet tuaja. E ko kur jeni pak të hutuar për qëllimin e jetës, duket pak situata e paqartë, ndoshta ambicjet edhe mënyra ka ndryshuar, se si të shkoni tek ambicjet, po shikoni jetën në një dritë të ra, planet ka ndryshuar, do filloni të eksploroni, as nuk e kishit menduar ndonjëherë që do të eksploroni këto gjëra që jeni duke eksploruar tani. Gjatë kësaj kohë do të duhet të prisni për të mësuar dhe pastaj për t'i vënë në veprim planet tuaja. Unë ju uroj sukses, se unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante. Deri atëherë ju uroj të keni shumë